Allahu Gjeleshanu, sepse ato thonin që ne po lozni po bënim shaka.
Mos ju stinkoni, juve keni bo kufër mas imanit, mas besimit. Dhe problemi ishte se po të kishin qenë munafik që në fillim, ose po të kishin qenë mos besimtar që në fillim, dakord, se dihet, pritet prej mos besimtarit. Por Allahu i quajti ishin besimtar e me talljen me diçka nga feja, ose me atë që përbonin hafizat dhe profetit a.s.w. ju dollet nga feja, pra i quajti kafire dhe mos besimtar, kjo me gjithme që është shumë e rrezikshme pa im edhe motra im. Sot flasim për pikën e 7 që kanë rendit pra djetarët e islamit që vinë kundërshtim me fjallën la ilaha illallah dhe me fejnë Allah. E kjo pikrisht është magjia. Jo vetëm me bo magji, që është, do më thonë, ndarja e njerësve, me nda njerësve. Shkote magjistarja dhe do me nda 2 vetë sepse i ke i notë. Jo vetëm me bo magji që është me shtu dashurin me disë dy bashkëshortëve, ka për shamull gruja, kur është e dobe, do me pas burin kontrolë, se do me pas vetëm për vetën e vetë. Shkote një magjistar dhe thëtë, bojnë e gjatë i puritime, në ta kemë e bonë, në ta kemë më vetëm për vetën. Nisët me të mirë, ma se nuk nisët me kejtë. Jo vetëm me bo magji që me smu tjetërin, ose me që deri varë me vdek, ose me elon pa martu, ose me enda nga ortako punë, ose se me putë shërë në familje, me enda nga familja, pra, jo vetëm me bo magji që me i fut fiksime dhe me i fut smunje dhe me thënë nga më të ndryshmet, por edhe me qeni knaq në magji, me qeni knaq në magji që i bojt dikujt, ose magji që bo dikush, më u knaq ti me shpirtë dhe me zemën, thot, kjo thot të nëzjet nga feja islam. Argumenti është fjallë Allah vë gjeleshanu mu, ku thot i madhi Zot, u e ma i ma alimani min ahadin, hatta i kula inna ma nahnu fitnetun fela tek for. Dy e njët, ne do t'i përmenim në shalë, shkurtim ishtë të flasim, gjona që ma e me, edhe që neve të më thonë të ngrejmë nga kjo me shlisë, edhe tre gjona t'i kemi mësu i shalë, t'i kemi morë disa mesajët të bishme. Allahu Gjeleshanu pa caktu dy e njët që njerëzit që doni me mësu ma gjitha i pa t'i bësë provë, të ta themi në më mra pavasaj. Edhe kur këto i vitet dikushin me mësu magjin, thoshin, neve nuk ta mësojmë ty, sepse kjo është kufër. Pra mos bëj kufër, nuk ta mësojmë magjin dhe mos bëj kufër. Pra me mësu magjin edhe me bo magjin është kufër, pra është mohim i Allah, i fesë Allah, i asaj që zbriti Muhammed Mustafa Salehi Salatu e Salam. Magjia ka kuptimi gjuhësor, në gjuhën arabe pra afrohet sihr fjala me fjalën sahar, që është nata agimi i parë pra para se me dalë drita. Dhe ashtu siç ndodh dhe agimi që vjen duke u zbardha vashavash deri sa qartësohet pamja, ashtu edhe magjia nga kuptimi gjuhësor është diçka që bëhet fshehur azi, edhe ndikimi i saj fillon që dalja vashavash më pak pra tek ai person që i bëhet domi, pra që i bëhet magjia. Ti nuk shef gjohë, masë s'ke pasë kur është bëma gjia, po fillat shofë është ndikimin tek personin për cini nuk ka bëma gjia, nëse ajo e ka godit me lejnë alë në Gjeleshanu. Ndërsa ka kuptimi fetar, magjia, janë formula magjike, formula shirku, formula pra cilat përbajnë kufrë dhe shirkë brënda, qofë me vëprime, qofë me fjarë, të cilat një person ose një magjistar i bën pra në adres të dikujt me dëmtu dhe nuk realizohet, nuk e gjen shërbimin nga xhinin, sepse është kontratë midis njerëzve dhe midis xhinëve, nuk e gjen shërbimin nga xhinin deri sa ai të bëj pra shërbim për ta kufër ose shirk. Prandaj magjistari është mohusi i Allahut edhe është person që ka dalë nga feja e Allahut xhaleshan. Pra nëse shihni diçka që bën magji, bjeni sa i sefte, fillim fare, pikës fare, nuk e ka fillu këtë punë, deri sa e ka mamu Allahu Gjeleshanu, dhe deri sa e ka bët i shka pra që e kam zjerë nga feja. Atëhere, kemi, përsa i përket, magjisë ajo është dy loje. Ajo është dy loje. E para është magjia reale, magjia reale ajo që ndodhë. Pra, është kjo që po themi neve që ndodhë në trup, ka ndikim të trupi robit, ka ndikim të mendja e robit, ka ndikim ke zemra robit. Në më thamë ka magji që bojt me smutje të me bo budalë, me nëzjerë nga menja fare. Ka magji që bojt me nda robin nga bashkëshortja, ka magji që bojt me vdek fare robin.
Kam aqi që bëhet që mos me i hec varmi amut të gjitha rrugët, domethënë edhe të gjithë mirësinë e robit. Por ka edhe një lloj tjetër magji që nuk është magji reale, siç e themi ne, është hipnoz, që edhe kjo nifet me fjalë hipnotizon, edhe ndonë vetëm për shqipimin i njerëzve i atyre që janë pranishëm. Ndodh pra vetëm tek shqipimi, edhe ai me marifetet e veta, pra me mashtrimin e vet, me numrat e veta, magjistarja arrin që një copë letër të kapoj ty që duket si dollar, ose një veprim që nuk është duke e po, pra faktikisht nuk është duke ndodh, porse të pranishme ju duket sikur po ndodh. Edhe kjo është e njohme dhe me fenë islame të tasire. Nga lloji i parë është ai që e përmend Allahu xhaleshanu hu tek surja Felak. Kul a'udhu bi rabbil Felak. Thuaj kërkoj mbrojtje nga Zoti i Arkimit. Min shabri ma falet, për gjithë kejti se ka kriju, komplet gjithë që ka e kejtja që është kriju pra në këtë univers, i kërkoj mbrojtja ati që e kriju universit, edhe thot pra deri sa arrit e gajti, wa min shabri në fa thati, filë rukad, dhe për i shabri të atyre që i frym njëjeve, duke i lidh, pra i frym njëjeve, duke po pra formulat magjike, duke i frym, me qëllim që me i po do ati për cilin lidhet magjia. Nga ky lloj është ajo që e zuni profetin alayhi salatu vesselam. A ka mundësi që magjia ta zej profetin të dërguarin e Allah? Ka mundësi. Sepse profetët janë njerëz, siç janë gjithë njerëzit e tjerë. Edhe magjia është smundje siç janë gjithë smundjet e tjera. Në momentin që profetët smuren me smundjen që edhe njerëzit smuren, atëherë edhe kjo gjë pra ndodh siç ka ndodhur për profetin ton alayhi salatu vesselam. Transmetohet në ditë vërtet të imam Bukhari dhe të imam Muslim, se profeti alayhi salatu wassalam për një periud kohore ka qenë, të më thonë, shumë i ngarkuar, pa të filluar që të kishte dyshime në veprimet e tij, sepse për këshuja kishin bo magjinë. Pra ju dukte, si që përmendit në hadith, që e përmendin edhe nënat e besimtarve, ju dukte sikur a i kishte fjetur me ndonjë për i bashkëshorteve ti, ndërkohë që ai nuk kishte fjetë, pra ju bote si kur e kishte bo këtë vepër, ndërkohë që si kishte bo. Edhe thonë që kjo është nga magjia më të forta. Duke qenë se magjia, është vepër që bëhet në shëtësi, ta keni parasysh që ato magji që bëhen gjatë natës, gjithmonë janë më të forta se magji që bëhen gjatë ditës, thonë djetarët e islamit. E po të shokë është magjistarët që janë specializuar, edhe që janë profesionist, edhe që janë shumë të fuqishëm në atë kufrin edhe në shirkën e tyre dhe në humbjen e tyre, gjithmonë natën pra i bëjnë ato magjitë e veta, që t'i kenë sa më të forta dhe sa më të mduse për atë në adresë të cilit bëhet magjia. Nëse i ndodh kjo profetit alayhi salatu wassalam, thot profeti alayhi salatu wassalam, më erdhën dy engjuj, dhe më qëndrun të koka gjatë kësaj periudhe, hadithi është i saktë. Dhe njëri e pyet tjetrin, çfar ka ky person, çfar ka ky burr? Tjetri thotë, më të bukur, pra më sigur, i magjepsur, e ka zënë magjia, ka kap magjia. Profeti alayhi salatu wassalam nuk e kishte kuptuar se çfarë i ndodhte, vetëm thjesht shifte ndikimet dhe shifte shenjat, pra gjërat cilat ishin shqetësuese. Atëherë, normal do mundet me pas parasysh që magjia nuk ka ndikuar tek shpallja, Allahu xhaleshanu nuk ka ndikuar tek gjërat pra që zbrisin prej Allahut xhaleshanu. Por kjo është provë që neve të kuptojmë që kur e ka zënë edhe profetin alayhi salatu wassalam, çdo kush prej nesh pra është i ekspozuar që ta zejë diçka e keqe e kësaj natyre, prandaj duhet me qenë të rujt gjithmonë. Atëherë i thotë, më të bukur, pra është person që e ka zonë magjia. I thot ky i parë, i thot, po kush ja ka bo magji? I thot tjetëri, ja ka bo Lebid ibn al-Asam, ke qenë një qifut. Ja bon, i thot, me kërëhër, me disa qime, thot, qime, kur ishte kreft, si duket profeti alayhi salatu wassalam, ato komshit që ronin në të afër ti, thot, e ka fut, thot, këtë thot, bashkë me disa gjëra tjera, thot, i ka fut në një pus, edhe përmendje dhe emrin e pusit. Po mirë thot, atëherë çat boj edhe i ka zbrit Allahu xhaleshanu. I ka zbrit Allahu xhelle xhelaluhu, i ka zbrit surën Felak edhe surën Nas profetit alayhi salatu wassalam.
Prandaj surja Felek edhe surja Nas lexojini me vëmendjet kuptimet e tyre, është vetëm mbrojtje për Allahut. E ka dërguar profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, pra ka dërguar disa njerëz, që të shkojnë ta nxjerrin magjin nga pusi, kanë shkuar kanë nxjerr magjin. Aty ishte nyje. Sa herë që hapte një nyje, lexohet një ajet nga surja Felek edhe nga surja Nas. Siç thuhet në hadith, i ka këndu vetë Gjibril a.s. profetit a.s. surën Felek. Mbas kësa historie pra, mas i e mori vesh që ishte në magji, i ka këndu surën Felek edhe surën Nas, e me një herë sa paroj, imagina me të borë ruke Gjibril a.s. kur i thonë, ke presush, sa i ka këndu Gjibril a.s. i ka fry me të surën, unë gritë, thot profetit a.s. si kur u zgjith me një shka s'ku ishte lidhë, komplet tjetër me energji të reja, dhe më thonë, si kur u zgjith me një lidh, ose me një blokim që kishte i dërgumë një Allahot. E kur i thonë, profetit Alei Salatu Sramu i dërgumë një Allahot, a nuk e vretë, thot, atë person që ta ka po me gjinë? Pse mos ta vrasim atë person që ku dzoj me botë i me gjinë, të dërgumë një Allahot me e po me me gjinë? I thot profeti Alei Salatu Sramu, shikoni se kush ka qenë Muhammed Mustafa, i thot, elhamdulillah, thot, Allahu Gjeleshanu mu më shëroj, ma hoqit keqen. Ndërsa thot, unë thot, nuk du me ndes vit në thot midis njerëzve. Edhe la një regull shumë të madhë për të gjithë njerëzve që ishin kohën e tjede, pra ta që erë në mrapa. E para sepse që putët kishin marveshje me muslimanë dhe në momentin që do bote një veprim e tjilë, do ndizëshin vit në edhe zjarëve që masën nuk është që kur. Dhe dyta pastaj, do i hapte rrugën e do hapte një derë për një fitnë që kushdo që ka i natë, dikë thot, ka po më gjithë dhe do i merë të hapë, ose do i bote të më dimet pa drejtë masën. Ose qoftë edhe për dyshimin më të vogël do fillon dhe do hapte i derë që nuk mbyllet më kurrë, e i dërgumi Allahu dha formulën. Unë elhamdulillah thot, Allahu më bën mirë, atëherë pse pak merrem thot të takti edhe e lan këtë formulë. Kjo ishte pra lloji i parë i magjisë, ishte reale që veprohte, ka ndodhur magjia, edhe jo vetëm në momentin që bëhet ajo që e bën magjistari, pastaj kthehen gjonat në origjinë, pra siç kanë qenë edhe para magjia. Jo, ajo vazhdon ndikimin e saj, pra ose në trup ose në mendje ose në zemër, ose pra në pasuri ose në gjitha gjonat në radhë. Ndërsa lloji i dytë, siç tregojnë dietarët e Islamit, është historia e Musait alayhissalam. Musaj a.s. ka qenë profet i madhë, ka qenë profet shumë i madhë. A kuptoni vdezër që ka disa kategori njerëzish që disa kategori punësh për shumë që janë të fshia edhe që tregojnë që njerëzit që merën me këto janë një qik njerëz dhe më thonë që janë lafazon ose janë njerëz të fshia ose janë njerëz që nuk kanë shumë nerë ose janë njerëz që së respektojnë shumë, janë njerëz lafë e bisët ose që për shumë, se nuk ka lidhje me këtë gjë. Më thotë e dikush, më thotë e Subhana, pa thotë e Karaj, po më thotë e që merë me gjithë kasapët e Tiranës. Po të merë me kasapët e Bilek, se që atë muna, për shemë, në janë ropë që nuk merë shkash me tonë. Në gjithë se kështu janë pojë pjesë e njërë, sotë. Po ju thepë në juve nga zanotet, më të këshia, edhe nga punët më të shënjërzore është ato njërës që merë me kamatën. Ato njërës që e shkullin kamatën, ato pronarët e kamatës, që e shokin tjerën duke vdek, edhe du në imbi gjakon, deri në pikën e fundit, këto janë njerës që bëme pa të mërë. Por, po ju them që më kejse se sa këto akoma, janë ato cilët merë me magji për Zotin. Janë shtresa më e ullët, dhe gjitha në bëjnë, i mashtrojnë njerëzit për profitime, e bëjnë keqen se i shkojnë njoni, thotë, bëjnë keqen atina, e bëjnë keqen edhe kanë pa fytyrë, dhe janë njerëz intrigant, dhe janë njerëz buracak pse, sepse a i cili e ka i notikë, mundet t'i dali për balë, edhe i sjaro gjonat ose, thot, ot ma bësh, ot ma bëkejnë, po këto punojnë nga mrapa krave, se s'ku, thot, edhe janë njerët shumë të poshtër, njerësit më të poshtër. E ky profet i madhë që është Musaj a.s. i rahma për balë me të njerët zotezër. Në një kategori cili nuk ishin një, apo dy, apo tre, apo pes, po ishin me dhjetra, me qindra madhje, transmitohet edhe në mira. Dallimi midis mrekullisë se profetët kanë pas mrekulli për Allahun. Dallimi midis mrekullisë dhe midis magjisë që ta marrin me mirë të gjithë fiksohemi, është se magjistarët e bëjnë magjin kur duan. Ndërsa mrekulli profetët e Allahut nuk e bëjnë kur duan. Nuk e kanë ato tash duan ta bëjnë kështu dhe ta bëjnë kështu, por e kanë për Allahun, mrekullin vin për Allahun. Musa alayhiselam kur ishte në momentin e parë që ballafaqohet me të madhit Zot, çfarë thot Allahu xhaleshan? I thot: "Wa anqi asaka wa an anqi asaka."
Hidhe, thotë, Musa, thotë, u e ma atil ke bu jemini ke ja Musa, qëfar që a i të kemë dorën tate të djavë, i thotë Allah u gjerë shamë, pëse nuk e ditë Allah e dite, po, thotë, o zëtë kjo është një shkop, thotë, me cilë, mu, thotë, drejtoj edhe u gëzoj bakti, thotë, do në mere, edhe më dimohem me të thotë për gjyra tjera, si që ka ashen bastun për parë. Kale fe e, i haje Musa, po e dite Musa, ja vej, se nam se që do u bote me shkopin. Thot, hidhe o Musa, në momentin që e hedhe, e bëhet gjarë për Musa i trenet në momentin e parë. Po e të thirë jetë e të fi gjejbi, pasta i mësa Allah u gjenë që anë thot, vute dorën, thot, të thot, në krarër, thot, edhe në zirë, thot, edhe në zirë të me shkëllqim të barë. Arzore dhe me këtë padrejt madhë, ky profeti madhë i historisë njërzimit, thot, kale fele në këti jenë në kemi sihri mitlihi, i thot faraonit, ti dike me bërë magji shumë mirë, i thot, po edhe neve, thot, do të vim, thot, me magji si puna saj, do të sjelim edhe me magji si puna saj. Edhe jep të dhadin, edhe jep lajmërimin faraonin, nga qdo krahin, ku janë magjistarët, më të mëdhej, më të fuqishmë, letë të bohem, këtu se për i thëret faraonin. E kuptoni faraoni i cili sundot e dynjan, kishte pasurin e dynjas, kishte sundimin edhe pushtetin e dynjas, po kërkote kishte nevoj për magjistarët, për qimë, për shtresën, më përfituse dhe për shtresën më të poshtër, të cilën ishin gati çfarë do të ai vetëm ta boshte, tu kënaqte faraoni, jep të pushtet, jep të pasuri, jep të gjitha me radhë. Fitoshin kënaqësinë e faraonit. Por atë luftoshin ato. I erdhi dita. U mblodhën, thuhet 70,000, thuhet 7,700, çan cika 700, sa janë 700. Kjo xhamia jon brenda jashtë nxehet 900 deri në 1000 veta, 700 veta magjistarët më të mëdhej të gjithë krajinave. Mblidhen. E kur vinë magjistarët, Musa a.s. ishte vetëm, bashkë për të vllajin e ti, kurse këta ishë në ushtrimi magjistarëve njerëzit më të poshtër në si përfaqen e tokës. Pra në kjozë dhe t'i konsiderosh kështë. Atëhere, Allahu Gjeleshanu mund që me të reku me dalë që me në gudhia shprej Allahu. Ku e ditë Musa a.s. se që të bote Allahu Gjeleshanu? Ai vetëm priste orientimet edhe urdat për të madhit Zot. Deri në momentin që janë balafaqju nuk ditë se që të nodhë dhe që të bote, vetëm ditë që Allahu nuk ka vërtalon pa një, nuk ka vërtalon pa triumfu për të njësaj kancjet mu për para njerëzë. Atëhere i thonë, ima në Turkje o ima e në kune në eule me në nëta. Ose hithë ti, vazhdo ti me tujtë, ose të vazhdojmë neve të pare. I thotë, vazhdo një të pare. U të zi prej Allahu. Ajo që kam do të thuhet qanë në Kur'an, thotë, fejda hibaru hum, wa risillu hum, ju khajjeru i lejhi min sihrihim enna atesam. Shkopin, thotë, Allahu Gjeleshanu dhe litarët që udhën ato, ju dukë të Musajt, ali e se nëmë si për ato në viznim, po jo vetë Musajt, edhe gjithë njerës, sepse thotë, thotë, Allahu Gjeleshanu, thotë, seharu a'ju në nansi, u estërhe buhu, thot, i ma gjepsën shikimet e njerëzve, edhe i tremën, pra u dukë si për ponohën e i gjo shumë e madhe, ndërkua të ishë gitarë edhe shkopi që këtë i lëvizshin, ndërkua të një dukë të i gjerëpri të mdhej një njoja, u mush pëllot me gjerëpri, e ponohë që ameni. Po kjo nuk ishte e pohë, se Allah u që neshanu si thot, kur anë thot, po e gjabë, u bisit i në adhim, ato erdhën thot me një magji madhështore, pra boni magji shumë madhë. Ndërko, Musaj a.s. fillon vetë vetën ndjehet pra me frikë se këtos njerëzit mashtrohen, se mos njerëzit vinë prej magjis që po këtos e ishte magji shumë e madhë, të palostë të vetë e përfun magjia. Atëhere, Allahu Gjeleshanu thotë, hidha dhe që këndo rëndatë, thotë, të në kafë masënë. Pra prit një urdhin për Allahu, nuk e hudhin vetë. Po mirë në momentin kur ishte për shkak të ndetë, se do dalim në kemë rekullia tjetë, pra rekullin, vinë prej Allahu që në shkak të ndetë. Ajo që ka ndonë me magjistarët edhe me Musajin, a.s. ka qenë se një natë për para se dalim në ditën e premtume, ditën që ishte dita festës, që më lidhë është gjithë njerëzit dhe Musaj a.s. në orientim prej Allahu të jokote, kështë në ditën që ishin të bimi njerëz që ta mërshin vërshë gjithësën ditë që të ndate, e vërteta nga pa vërteta, ajo që ndodhë dhe prezëm në dërum, ishte se ishin dy kampe atë natë, ishte kampe i pion me qadra i pjone magjistarë, që kishin fushu të gjitha të, edhe pritqin me padurim të gëdhite, një nësëmja se thoshin ne jemi qindra dhe mira, e ky ku shdove që jeni vetëm, ne kemi për ta mundë dhe të fitojmë këtë faraoni që ato fitojmë, ndërsa,
Nga ana tjetër ishte një çadër tek kurba, asaj që ishte Musaj alayhiselam me vllajin e tij. Mblidhen magjistarët natën siç transmetohet tek çadrat e vet ato krerët e magjistarëve dhe thonë: "Ky çka ka ky njeri, ta analizoj mirë. Ky që do më na sfidon edhe të gjithëve, që do më na humb neve pushtetin që kemi, se gjithë secili prej tyre ishte me emër krahinën e vet. E nuk do të më mund kur." Thotë: "Ka një dorë që e fut xhep, ka edhe një shkop që e hedhën botë gjakur." Kollai thonë: Atëherë thonë, disa prej nesh sot ndarke kurajt kur tjetë në gjumin më të thellë, qëkëm ke qatrat, ja vedhim shkopin, ja vedhim shkopin edhe ta lejnë pa gjërë, ta qisim nesë zbulut. Nisën për ke qatrat, Musaj a.s. me urësinë Allahut në gjumë, bashkë me të vlajnë e ti në gjumë, që të dy, ndërsa zjatët një dorë ke qatrat që me kap shkopin me e morë. Normalisht atë dhëtë nëllit. Qofse shkopi është trup, po si magjistari që ta vej në lëvizje nuk bëj kjo, nuk fillon me punu magjia. Atëherë veç kur ndjehu dy dhëm gjarë për qepit s'ka. Aty u prejnë fare. Se e njifshin një magjin se qa ishte. E dishin që pa që magjistari nuk punon. Magjistari në gjurë, si mas dynët, ajo vazhdo të punote, thamë, jena të morë fun, jena të marun, kësë që ka magjin. E në momentin që doli e nesër një a ishi të tremë kur kanë dalë, me gjitha të thamë, bi rizët i firanë, për krenarit faraonit, po punojmë neve, po i hedhë me gjithë tonë. E Musaj a.s. i vetëm, i thotë Allahu Gjeleshanu hu, kulna la të khafë, mos ki friki, thamë neve Musaj a.s. inë ke entë na la, këto të gjithë që që shëtë janë poshte e ti e majnë alësumi, i thotë Allahu Gjeleshanu. Të duhet në kuptu se qëfar të lojë magjie me qenë, qëfar të lojë keqje me qenë për para fjallës Allahot, edhe për para urdhit Allahotet, vërtetës nuk mund të triumfojë. Êshtë e marrume, uela juft një kusa, një rohajfu e ta, asë jërë nuk mund të ketë sukses magjistari, qëfar të që të veprojë. Nëse do ketë muslima në mirë, nëse do ketë fjallën e Allahot, kje nuk ka formë mas fjallës Allahot që në shamë. Atëhere që anon, e hudhi Musaj a.s. shkopit, edhe filloj t'i përpijin gjitha, deri sa u tremën magjistarit kanë bo mrapa, se thamë po nga përpijet dhe neve, me aqë vrudhe dhe ma që i gërsi i mori me lena Allahu Gjeleshanu. Aty të gjithë rëmë seshte, i bonë seshte Allahu Gjeleshanu. I bonë seshte Allahu Gjeleshanu. Thanë besumë Zotin e Musajt e Harunit, kjo që i ka gjohi në orës mund tjetë prej robit, po t'ishte prej robit, jemi neve kokat e magjisë dhe jemi neve më të mdhejt e magjisë, po kjo nuk është magji. Me gjithse, i kërcenoj faraoni, imaginoni që a besimi yni në zemër, sa që ishin gati me vdek edhe dhanje të mejtë se është dhe i futja Allahun Gjenet. Sot njës, ose sot ndrek, ishin të bostesh dhe mazni dhe kajun kja Allahun Gjeleshanu për në Gjenetet e dhe gata. Atëhere këtu vezër në dërru, unë dalje në pak që dalje qik me tema e mësimit, edhe për ju themë. Kam një gjumë njerës dishën që i bëjnë dua Allahu Gjeleshanu, edhe neve kemi bënë Ramazan, këtë Ramazan që kalojë. A kuptonin se i mëshirë që mësha Allahu Gjeleshanu dhe se i mirë është i madhi Zotë? Këto njerës u pëndunë vetëm e i sefë, se ishin bëhë dhe dhe pislikë, ishe pale sa intriga mund t'i kënë bëhë njerësve dhe sa pasurimet pa drejtë kanë përvecu e kanë bëhë. Ju pëndunë Allahu me i sefë dhe i futi Allahu Gjeleshanu. A kuptoni se imë qirëshë më shambalë, duhet me bo pëndim, edhe të seshde që të bëjmë njeve, të bëjmë seshde, kur të falim në mazë të bëjmë e sinceritet, isha dhe në më shirojë dhe neve Allahu Gjeleshanu. Në momentin që Musa a.s. mërë popullin e vetë, me dalë të puna e mrekullis që me ugonë ndarja midis mrekullis e midis magjis, magjia vlezër në dërru mësohet, mu të mësoj kushdo, e mësoj edhe ti edhe unë garë qovë zodi në rrujt, e mësoj kushdo. Edhe ushtrohet, edhe perfekcionohet, edhe përforcohet, zbukurohet, pra, fillon deri sa përsoset magjia dhe bëhet magjistari shumë i fortë. Punohet çdo ditë me të, ja merë dorën mirë. Kurse mrekullia, qa do punosh më rrugë, për ditë me bo mrekullin me në përsoset, nuk shkosh, kur ta bia Allah unë Gjeleshanu, tjetër gjë komplet. Pra ndaj dhe shokë është që mrekullit, as kush nuk mund t'i bëjt përvesë atyre që ja ka falë Allah unë Gjeleshanu. Vetëm atyre që ja falë Allah, mund t'i bëjt mrekullit. Në ato momente kur ka dashë mali Zotë, ndërsa, momente të tjera nuk mund bëhet si që bëhet magjia, mëso kushdo, atë që e bëjt njën e bëjt edhe tjera. Atere, qa not? Në momentin që shkojnë nga mrapa i vetë faraoni me
i vetë faraoni më ushtri. Allahu Xhaleshanu e kishte udhëzu Musajin a.s. edhe kishte thonë do ecësh, do ndjekësh këtë rrugë bashkë me popullin tënd, ka ardhur momenti me hipur. Dhe me shkumër të këtoga e prektume. Ndërsa njerëzit shohin faraonin nga një anë që vite me tërbit madhë dhe me ushtri pa fund dhe nga ana tjetër deri. Kale ashabu Musa inna le mudrekun. Thonë shokët e Musajt, populli i tij, o Musa, jemi të arritur pra jemi të marë fund se nga një anë kemi detin, nga një anë kemi ushtri në faraonin. Në mytë nga shkemi. Qa i thotë Musaj a.s. Nuk e kishte menuar se Allahu Xhaleshanu do bëjë atë që bën. Vetëm e ditë që i madhi Zot që e ka udhëzuar deri këtu nuk ka për ta lënë. Ai kishte nisë këtë mision pra me emër të Allahut që më çon deri në fund. Atëherë çai thot, i thot "Kella inna ma'a rabbi sayahdin." Kur thot, me mua është Allahu, thot është Zoti im, ai do të më udhëzojë në rrugën që kur mos ndodhi ajo që thoni juve. Në momentin që shko përpara detit, imagjino qa moment për qëndrimi, qa moment i madhështor, Allahu Xhaleshanu prap i hapë rrugën edhe i thotë, ta shi thotë, godit e thotë, prap me shkop thotë, godit e thotë, detin me shkop. Nuk ditë e Musa a.s. se qa do bote, vetëm me urdhën e Allahu të muzibra, godit e thotë, ta shi thotë, detin këtë moment. Ku e ditë a i se qa do nënë, thë prap? Prap, mrekullia është prej Allahu Xhaleshanu atëherë, kur do i madhi Zotë, jo kur do ti me e pru mrekullinë. Qose shef një person që thotë tash do bëj mrekulli dhe fillon të sa ju mrekulli, dije se ajo nuk është mrekulli, po ajo është truk. Qofse nuk është bashkëpunim me xhin ose me shejtan, qofse nuk është magji. Atëherë edhe zot nderuam, tham kemi dy lloje magjish, që të dyja janë ndaluar me fe dhe që të dyja janë pra janë që të nxjerrin nga feja. Ndërsa kemi edhe mrekullitë e profetëve që nuk kanë lidhje fare me mrekullinë magjin, fare. Atëherë dalim kja jeti Allahut që ta mbyllim mësimin e sotëm. Dalim kja jeti Allahut ku thotë, po të bërëmë të të lushë shëjatimu ala mëllëki Sulejman. Dhe ato thotë, ndoqen edhe pasun, thotë, atë që shëjtanët e futën nën vronin edhe nën sundimin e Sulejmanit a.s. Qa ka nënë kohën e Sulejmanit? Ne e dim ka qenë profetit madhë, sundimtari madhë. Allahut Xhaleshanu pa dhënë pushtet madhë, sa që edhe gjinët i kishtë nën sundimin edhe nën urdhën e ti. Në momentin që vdes Sulejmani alayhiselam dhe ndron jetë, shejtanët shkojnë poshtë pronit të tij edhe fusin libra magjie, ose siç transmetohet libra që kishte Sulejmani alayhiselam me porosi prej Allahut, por midis çdo dy rreshtave fusin një formulë magjike dhe fusin fjalë pra magjie. I fusin aty. Ashtu siç e kishin me magjinë përzime, edhe ju thon njerëzve, po njerëz, a i dini se me qa Sulejmani i sundon të gjithët, i sundon të me magji, hapni, thotë dhe shqipni po shpronin ti, kuj fron nga i cili kurot e pushteti i gjithë botës, edhe fillon njerës dhe që me mësu magji, pra hapë të ose dhe me mësu pra vrutë shumë në të kohë. Allahu Xhaleshanu zbriti ajete dhe pastroj këtë punë që zanafil me punimin, nuk e ka nga Sulejmani a resin amë këtë punë. Ua ma kefere Sulejmanu ua lakim në shëjatine kefere. Më duke të shahit 112 i surës e Bekara. Në surën Bekara e keni, këm duke të shahit 112, ku thot, nuk bëri kufër Sulejmani, pra nuk bëri magji, nuk bëri kufër. E ka barazu magji me kufrin Sulejmani e Nisam, por shëjtanët ishtë atë që bën kufër, pra bën magji. Në të njëtina jetë se është gati të reqër e faqa jeti, thot Allahu Xhaleshanu, për dy e gjithë më mamë zilaret me rekeni vi babi në Babiloni, pra në qytetrim në hershëm, thot dy e gjithë të cilët i zbriti Allahu Xhaleshanu. Tregojnë histori tek tefsiret e Kuranit, pra tek tefsirit ja jeti, tregojnë histori të ndryshme këtë dy e gjithë, që i zbrojnë e rëndësishtë është që Allahu Xhaleshanu të i bunit zbrojnë të e gjithë këtë botë që njerëz dhe me ju të regu pra që magjia është ku fërë, mos me mësu magjin, këtë jetë pra, e të regonë historinë të në të ndryshme që i pjesë e mje nuk jam vërdeta, pra janë të dopta si historinë, sa që thonë që deri sa të arë profeti Ali Salatu Selam, ka pas njerës që të këtë dy e i gjymë soshin magjin, të regohet dykush ka shku këtyre të e i gjyre, edhe i ka thonë du me mësu magjin, ka qenë pra një fejë mërë ndamën nga burin. Edhe i thonë,
mos e mëso se është kufër. Jo i thot du ta mësoj, mos e mëso se është kufër. Jo i thot du ta mësoj, mos e mëso se është kufër. Du ta mësoj. Atëherë në qofë se do me mësu ma gjithë, thot do bësh këtë vepër, edhe do shkosh filan vend, i cili mund t'ishte në i vend i shenjtë, ose vend një mirë edhe do urinosh aty. Edhe shumë prej magjistarëve që bëjnë, e marrin Kur'anin kur dun me një seftë të magjinë dhe vejnë vendet, ku kryet nevojë personale dhe bëjt Zotin në falë dhe në rujt për themi për sëri bëjt nevojët personale për Kur'an, si shenjë pra, që kanë mohu Allah, ose nuk të në tyrë, në këtë fushë pa e po këtë punë. Disa shkrujnë a idhe me Kur'anit poshtë, ke shpulla komës, që me e shkej Kur'anit dhe shkejnë venet pista me te, me e poshtru fjallën Allah, Zotin i poshtrofë. Disa tjerë pra bëjt lëj me primesh, tregote njoni një magjistari pendum nga Jemeni, shqipni mund të gjeni pra materialit, mund të gjeni edhe në YouTube. Tregote vetë është person, i cili jeton akoma, është gjallë dhe tregote në emision në një nga kanalet më serioze pra të botës arabe. Thotët, kur nisa thotë më po magjistar, thotë kushti nëmër një ishe që të rishe gjunyk, thotë 20 ditë. Edhe sa herë thotë që do një gjoshe në imuazin, se një vend thiret e zamin, me këto është vend islam, sa herë që do një gjoshe në imuazin, thotë duke thirë, thotë e zamin, sa të fillo e zamin, të fillo është ta malkoshe. Dhe me thonë edhe të shashë me fjallet më të njëta, muezinin, edhe të shashë edhe e zanin edhe të gjitha. E i hyna thotë kësa i rrugë, thotë, deri sa, jam këtu ku jam, edhe të regote historinë si e shpendu. Desha me i thonë, i thonë e gjithë kësa i thonë, të shkosh filon vend, thotë edhe do urinosh, me kry nevojët personale. Shkop e shef si vend, ishte na, ishte erësi, edhe nuk e boni, atëherë e kthehe. Thotë e bono, thotë, qape. Thot, nuk pa është gjo, atëherë s'ke boj gjo, sepse dhe të shqipshe t'i shkanë. Shkoj dhe i herë, thot, edhe boj e këtë punë. Shkon pra, edhe kry nevojët personale. Kur këthehe, i thot e bona. I thot, të dy i gëtë qa bona, bama të që kërkut. Qa pe, thot, pa është thot një dritë të barë dhe cila doli prej meje dhe unë gjithë lartë. Atëherë, thot, boj të falë alimanit edhe besimin se s'ka më besim për ty, subhanallah, Zotin arruf. Pra, desha me ju thonë, ka shumë histori të tila që shumë. Në momentin që këto i mësoshin njerëzit thonë, ose mësa sepse kjo është kufër. Gjithashtu, në vazhdimin a jetin thonë, uele qatë alimu, leme në shtëramu, ma la u filakhirat i min khalak. E ato e dishi shumë mirë, që kush i kësa i rrugë, në ahiret, nuk ka ma asjet mirë për te i fshijet mirë, pra është i marrum, është i shkatrum. Është i shkatrum kë njëri i cili meret me magjin, a i cili e mëson, a i cili e vepron, a i cili pra knaqet me te. Zotin arrujt, kush i hyk sa i rrugë e deri nga feja islamë, dhe kjo është një në kundërshtim e fjallës la ilaha illallah. Herën të jetër, inshallah, me lena Allahu Gjeleshanuhu, do të flasim për kundërshtim e detë, ato janë 10, si që kanë nërdit disa në djetarët e islamit, jemi të këteta me lena Allahu. Dere atere dhe i herë, ju falenderoj të gjithë dhe Zoti ju nderoft dhe Zoti ju shpërbleft. Zoti ju akompensoft këtë durim me mirësi, këtë jetë edhe një jetën tjetër ju shkrujtë se dhe pa fundë. Allahu ju shpërbleft me qenetu, sallallahu ala sejtina Muhammed.